Me plagët që dyshoci e shkaktoi burri, gruaja nga Fushkosova vazhdon të trajtohet në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës. Nga klinika e kirurgjisë torakale, kanë thënë se gruaja i është nënshtruar operacionit dhe se gjendja saj është stabile. Drejtori kësaj klinike Nazmi Kolgeci ka thënë se plagosura ka pasur lëndime në krahun e majt, në kokë dhe bark, por më të rëndat kanë qenë ato në regionin e toraksit të majt. Gjendja e pacientit për momentin është e stabile dhe bazuar në provën tonë të kaluar, besoj që kjo gjendje ka vazhduar të jetë. Lëndimet i ka pasur në krahun e majt, që është lëndim më i vogël, në kokën e ka një lëndim, gjithashtu është lëndim në bark, po ajo që është më e rëndë ka qenë në regionin e toraksit të majt. Është bërë fjalë për një hematotoraks, gjendja tonë mundarisht është kaq stabile. Është bërë intervenim kirurgjik, presim tash të tjerë është vetë tretë. Nuk besoj që kemi pasur intervenim kirurgjik tjetër, pra sigurisht se gjendja është mundarisht stabile, është marrë, është bërë hemostaza komplete, kështu që presim tarmën si të shkëgjeni. Ndërkohë të mërkurën është prangosur edhe një dyshuar lidhur me plagosin e gruas në Fushkosov, duke quar në dy numrin e të arrestuarve për këtë rast. Lidhur me rastin, janë arrestuar dy të dyshuar kosovar, njëri në ndyshimin se ka shtën me armë zjarri në drejtim të viktimës kosovare, ndërsa i dyshuari tjetër pas dyshimeve se ka marrë armën e cila është përdorur për të larguar nga vendi i ngjarjes. Viktima është dërguar në QKK për tretman mjekësor dhe sipas mjekëve është jashtë rrezikut për jetë. Pistoleta me tre fishek dhe tri gëzhoja janë sekuestruar. Me vendim të prokurorit, të dyshuarit janë dërguar në mbajtje. E gruan e plagosur në QKK e ka vizituar ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu, e cila ka fajsuar institucionet e drejtësisë, sipas së cilës i dyshuari sapo është lënë i lirë ka shtënë me armë zjarri mbi gruan e tij. Është e rëndësishme që përveç që ne kërkojmë drejtësi për këtë rast, edhe viktima pati mesazhe të tilla. Ajo që ka është e rëndësishme të thuhet është që kërkoi mbështetje, por edhe drejtësi për atë çfarë i ka ndodhur. Për këtë ngjarje në Fushkosov të mërkurën është mbajtur edhe një aksion simbolik në Prishtinë. Aktivistët të kolektivit për mendim dhe veprim feminist kanë shkruar në muret e stacionit policor dhe të prokurorisë së shtetit mbi shkrime me mesazhe të ndryshme. Njëra nga aktivistet ka thënë se shteti është duke mbajtur anën e dhunuesve dhe sipas saj institucionet janë fajtore me mosveprimet e tyre në trajtimin e këtyre rasteve. E ajo se çka pam nga institucionet ishte një loj e vazhdueshme për të hedh fajin të njëra tjetra. E gjithë kjo, teksa qeveria vazhdon të amnistoj të akuzuar për dhunë në familje, teksa zotohet të luftoj dhunën. Duke i bërë bashkëfajtore institucionet e Kosovës për vrasjen e grave, ne rikujtojmë që për vajzat dhe gratë në Kosovë çdo ditë është luftë. Luftë për ta mbrojtur veten nga dhuna e gjinizuar e abuzimit seksual. Luftë për t'ju ikur plumbave e sopatave. E në këtë luftë, shteti vazhdon t'u mbaj anën dhunuesve e vrasësve, duke i amnistuar e duke e mirëmbajtur patriarkalizmin. Ndryshe vetëm brenda pak ditëve, një burr e vrau gruan në Gračanicë dhe një tjetër tentoi ta vriste gruan në Fushkosov. Ky fundit ishte arrestuar pak ditë më parë për dhunë në familje, për t'u liruar pas 48 orëve në procedurë të rregullt.